Para përshëndetje vëllezër të motra, gjithve ju përshëndes. Me këtë trohvitje që do të bëjmë, edhe një trohgëzim për atë që ndodhi sot në Beograd, u shpalos flamuri shqipnisë etnike për gjakalin që i bëjt fola atë shumë që është zemër Leoni, se edhe babën Ragipin, Migjën Sërdaimin, Lovgjyshin Alin, ata janë përvetum abdhëtar gjithmonë. Në emën timin personal, në emën familjes, në emën bashkë abdhëtarve që jetojmë në Amerikën e Largme, që tash në mëngjes do t'ju jem për krah, edhe pse jemi larg, këtë gëzim do t'a dojmë bashkë. Shumë falënderit vetina, shumë falënderit për gjithve djemve të kombëtarës shqiptare, që e dhanë atë që do të me dhonë, e kallëzun vetën që jem shqiptar edhe midis Beogradit, na e shpallosëm flamurin që është jem shqiptar. Pra, dhe t'i shkrepim një atë dy fyshe gëzimi. Me këta dy flamuj këtu, flamurin kombëtar, me një kombëtar dhe laun e madhë, Amerikën, Serbia dhe t'i lanë kusure. Sëmë dhe i kemë për gëzim, kina mi argjit që ta. Që dhe nga tërpacet e për argjit në sëmë të. Me orëbërin kësve. Që atje kina qitë në shaj, se ne i kanë prekë flamurin. Ne i prekën dignitetin për kanë me pagu shumë. Hajde urime, namën shqiptarëve dhe gjithë bashkat dhe tarëve ku dhe që janë. Edhe njerë që bojë zitë, mërë se frekë flamurin se të kallë Shqipnia. Taftë.